Dy persona janë vënë në pranga për shitje kanabisi në Tiranë. Në kuadër të megaoperacionit Tempulli u bë mundur kapja e tyre, duke shitur doza kanabisi afër një shkolle në rrugën Bardhyl. Personat e arrestuar janë një 26 vjeçar me inicialet AB dhe 26 vjeçar tjetër me inicialet D.Gj, të dy banues në Tiranë. Gjatë kontrollit fizik u gjetën këtyre shtetasve sasi lëndë të dyshuara narkotike kanabis, të ndara në doza, gati për shitje dhe një grirës metalike. Nga verifikimet e kryera ka rezultuar se të dy e siguronin lëndë narkotike në sasi dhe më pas e ndanin në doza, të cilat i shisnin në afërsitë e shkollave. Lënda narkotike së bashku me grirësën metalike dhe automjetin që përdorin nga këta shtetas u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokuris pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme.